Pratike është e në bozdo. Për të njëtën segment i akordon Gjoka Konstruksion një fond shtes 3.8 milion euro. Arëshë e zgjithjesën me fond shtes edhe për Arabstarin 2.6 milion euro. Tetor 2018, Arëshë ja të nderon lotin 6 firmave Agbes dhe Arbëria 20 milion euro për 4.5 kilometra. Prill 2021, autoriteti akordon edhe për lotin 6 një fond shtes, 3.9 milion euro. Korrik 2020, loti 7, qeveria ja jep Gjoka Konstruksion, 15 milion euro. Shkurt 2020, firma Jubica merr tenderin për sinjalistikën rrugore, 1.8 milion euro. Maj 2022, firma Gener merr tenderin e sistemimit të skarpateve të rrugës, 11 milion euro. Partia Demokratike kërkon së pari të theksoj standardin e saj në kohën kur qeveriste vendin. 1 kilometër rrugë ndërtohi me 950.000 euro. Qeveria Rama i ka rilindur rrugët duke i katërfishuar kostot e tyre. Së dyti, tenderimet e trefishta për të njëjtin segment rrugor, duke akorduar fonde shtesë krejtësisht të pambështetura dhe abuzive. Së treti, shfaqjen e të njëjtëve emra përfituesish, Kunzin, Gjoka dhe Alpstar, oligarkët e preferuar të Rama 1, 2 dhe 3 në bashki dhe Rama 1, 2 dhe 3 në qeveri. Në serialin nuk keni parë gjë akoma, ky nuk është episodi fundit, por një gjë duket qartë. Shqipëria në rrezik. Kjo ishte deklarata e Eno Bozdos nga Selia e Partisë Demokratike.